We flipped Arizona. Presidenti amerikan Joe Biden i ka quajtur Japonin dhe Indin vende ksenofobe, duke i bashkuar me Rusin dhe Kinën si vende që nuk i duan emigrantët. Kritikat e tij në adresë Japonisë vin vetëm pak javë pasi e quajti aleancën SHBA Japoni të pasthyeshme, gjatë një vizite shtetërore të kryeministrit Fumio Kishida. Edhe India është një partner i rëndësishëm, pavarësisht shqetësimeve të Washingtonit për respektimin e të drejtave të njerëzit dhe lirive fetare atje. Duke folur përpara një audiencë të dominuar nga amerikano-aziatikët në një fushat për mbledhjen e fondeve, Biden tha se zgjedhjet e nëntorit në Shtetet e Bashkuara janë për lirinë, Amerikën dhe demokracinë. Përse? Sepse ne i mirëpresim imigrantët. Mendohuni pak, përse ekonomia e Kinës ka hyrë në ngërç? Përse ka probleme në Japoni? Përse në Rusi apo Indi? Sepse ato janë vende ksenofobe që nuk i duan emigrantët, deklaroi Biden.